Jemi sërish në breaking, të ftuar në këto momente në studio, kam kryetarin e Partisë Republikane, zotin Fatmir Mediu. Zotin Mediu, mirë se vjen në breaking, gjithmoni mirë pritur dhe një vit të mbarë, duke qenë se është takimi ynë i parë bashkë. Gëzuar për ju edhe për gjithë teleshikuesit tuaj. Do ta nisim pak me situatën në kampin opozitar. Duket se ka një nismë të re tashmë, që i shtohet nismës tuaj të disa muajve më parë për të bashkuar. Se pikërisht ky moment? Së pari më lejoj që të falenderoj kolegun tim Agron Duka për insistimin e vazhdueshëm ti për ta bërë sa më funksionale dhe të bashkuar opozitën. Dhe me nismën e zojt Duka dhe së bashku menduam që të kishim një diskutim me disa përfaqësues partive politike të opozitës me idenë se si mund ta konkretizojmë nismën e federatës. Dhe arritëm në një dakordësi që ne duhet bashkojmë i rreth ideve dhe jo të merremi me çështje individësh për ta pasur sa më inkluzive dhe një proces që fillon, por nuk është proces përfundimtar, sepse besoj në këtë nismë të një opozite të bashkuar duhet përfshirë e gjithë pjesa opozitare, qoftë kjo parlamentare, qoftë kjo jo parlamentare. Dhe e them këtë, është shumë e rëndësishme, çdo pjesë e shoqërisë shqiptare duhet që bën politikë, të kthehet në një marrëdhënie të përbashkët për të ngritur opozitarizmin në Shqipëri. E rëndësishme. Duke se keni nisur takimet për ta realizuar këtë bashkim të opozitës. Më lejo Fiori të them kaq, që shumë e rëndësishme, sidomos siç e shikoj unë me aq eksperiencë dhe dije sa kam. Lufta për ta shkatëruar opozitarizmin në Shqipëri, për ta nxjerrë atë jashtë funksionit parlamentar dhe kushtetues. Krijimi i sistemi do në Shqipëri i cili nuk ka asnjë gjë të përbashkët me kushtetutën dhe interesat e qytetarëve, kërkon padyshim që ne të lëmë më njan preferencat personale dhe të bashkohemi rreth ideve. Kushdo individ kontribuoj jo tek interesi, padyshim që ka interesat personale politik janë të qëndrueshme, por tek interesi kombëtar primar, interesi i qytetarëve shqiptar. Dhe sidomos koordinimi faktorit politik opozitar edhe me diasporën shqiptare, jo vetëm për t'i dhënë mundësinë për të votuar, por edhe për t'i dhënë mundësinë për të qenë pjesë e parlamentit dhe e qeverisjes nesër. Cilat kanë qenë pjesëtarët në takimet të paktën të deri tanishme? Cilat parti prisni që t'i bashkohen këtyre takimeve? Ne patëm një grup të madh partish kur propozuam konfederatën, dhe padyshim edhe kur kemi mbajtur këto takime, besoj kemi shprehur edhe qëndrimin dhe pozicionin e tyre, pa përjashtim. Në këtë takim kemi qenë me zotin Duka, bashkë me zotin Salisheu, ka qenë zoti Bardhi, ka qenë zoti Basili dhe zotin Noka. Kemi bërë diskutimet tona si mund ta konkretizojmë dhe shpresoj që të ecim në hapin e parë të krijimit të një tryeze e cila do të ngelet gjithmonë e hapur për përfshirje më të gjerë. Konkretisht, cilat janë opsionet që janë trajtuar në tavolinë kur jeni mbledhur, pra cilat variante? Shko, varianti i parë është kush janë idet prioritare të opozitës. Dhe këto ide prioritare të opozitës duhet gjenë pëlqimin e forcave politike opozitare, cilët duhet në nënshkruaj një akt mirë kuptimi për veprimin politik dhe për veprimin parlamentar. Pastaj, shtjellimi i këtyre çështjeve në mënyrë permanente për të arritur një veprim politik opozitar, jo vetëm në parlament, por edhe në jetën politike shqiptare, dhe sidomos një marrëdhënie qëndrueshme edhe me partnerët tanë ndërkombëtar për ta kthyer Shqipërinë në realitet të një vendi anëtar të NATO-s, sepse i tillë duhet jetë. Në bisedat e mëparshme që un kam patur me pjesëtarë të opozitës, më kanë deklaruar që ka qenë i ftuar zoti Basha fillimisht kur nisi pra bashkimi, kur filloi të realizohej konfederata, gjë që u pasua me heshtje nga ana e zotit Basha. Ka patur një ftesë tjetër së fundmi, duke qenë se po konkretizohet tashmë? Shiko, unë nuk mendoj që nuk ka rëndësi se kush po ulet, çështja është produkt duhet të krijojmë. Edhe unë kam qenë vlerësues për faktin që ne duam të krijojmë produkt opozitarizmi si ide dhe veprim politik e tjera. Pastaj do të shkojmë dhe do të qasemi tek drejtuesit politik. Janë bërë diskutime me përfaqësues të gjitha partive, në një kohë që zoti Duka ka tentuar të komunikojë me zotin Basha, ai nuk ka qenë në Shqipëri, por besoj që pasi të jetë ky dokument, i cili besoj do të formzohet sa më shpejt, ne pastaj diskutojmë bazë të çështjeve konkrete, se po ulëm, më pëlqen mua Basha, më pëlqen Basha, më pëlqen Berisha, më pëlqen Berisha, Meta, kështu me radhë, nuk besoj që do arrim ndonjëherë në një përfundim. Do jemi bërë pa patur një step edhe të zotit Idrizi. Jemi bërë përjashtimor pak a shumë nga këto raporte personale.
Unë mendoj që partia e Përdojësi, Integrim dhe Unitet është një faktor i rëndësishëm politik opozitar, po ashtu edhe Lëvizja Socialiste për Integrim është një faktor i rëndësishëm opozitar, Biles shikoj si faktor shumë të rëndësishëm opozitar dhe partitë të reja që kanë dalë, edhe pse një pjesë e tyre refuzojnë, unë do të shikoj tek ideja që nuk duhet të refuzojnë individë, po duhet të shikojnë si argumentojnë refuzimin. Nuk vi sepse është ky emër, nuk vi sepse është çiko paragjykimi politik, do të thonë ndodh në çdo vend, por ajo që më shqetëson është fakti që do ne paragjykojmë dhe pastaj dukemi nga armiqësi kalojmë dashuri të thella dhe nga dashuri të thella ndarje të mëdha. E rëndësishme është që se duhet të ndërtojmë një marrëdhënie solide, është që të kemi një qëndrim të përbashkët dhe veprim të përbashkët politik, pra të qenurit bashk edhe kur jemi ndryshe. Këtu nuk është për t'i dhënë autoritet një individi, por është për t'i dhënë autoritet shoqërisë shqiptare në forcën e saj opozitare që ne pretendojmë që përfaqësojmë. Dhe prandaj kemi kërkuar një këshill koordinator, pra një grup koordinator deputetësh me nga partitë ndryshme për ta ngritur këtë, do të thonë, një organizim dhe funksionim opozitar, pastaj edhe parlamentar dhe pastaj edhe në degët dhe pastaj mundësisht të arrim në një produkt përbashkët aksioni, do të thosha, elektoral. Sa mendoni që do të zgjasin këto bisedime deri në marrjen e një vendimi përfundimtar? Shko, unë nuk besoj që ka në një përfundimtare, se kjo është një proces, po që të ketë një hap të parë, kjo është e domosdoshme, duhet të ndodhë sa më shpejt, dhe shpresoj që të ndodhi para fundit këti muaj. Por ajo që unë mendoj pastaj, si që thash, është një derë hapur për të pasur mundësi përfshirje sa më të gjerë, dhe për të pasur pastaj një aktivitet konkret, jo vetëm Tiranë, por edhe në përrethe dhe në gjithë territorin e Shqipërisë për të ringjallur dhe njëherë nëpërmjet idesë besimin që ne duhet ndërtojmë diçka ndryshe, një shtet që funksionon për qytetarët dhe jo për qeveritarët. Nga ana formale, si do të përcaktohet? Pra do të kemi një koalicion, do të jetë lëvizje, do të konsiderohet front? Është një ideja, është në koncepti federatës, është që çdo gjë ruan pavarësinë e vet, por ka disa linja të përbashkëta të organizimit dhe të funksionimit, në si nivelin politik dhe nivelin parlamentar dhe nivelin lokal. Pastaj edhe mundësinë për të ndërtuar një trup diskutimi të përbashkët politike, edhe me kundërshtarët politik, por edhe një negocim dhe një qartësim më të mirë të qëndrimeve tona dhe të marrëdhënieve edhe me faktorin ndërkombëtar. Nuk ju kemi parë aktiv në aksionin opozitar. Në një bisedë të mëparshme që kemi zhvilluar bashkë, keni thënë që nuk është në natyrën time të protestojnë atë formë që kanë zgjedhur të paktën kolegët në parlament. Shiko, unë mendoj... Po, cili do të ishte veprimi juaj konkret? Unë mendoj që ne duhet veprojmë në disa plane. Do në ka një plan veprimi për të treguar forcë dhe qëndrueshmëri dhe mos pajtim.